Pra dhe kupën e kampionatin dhe superkupën, dhe në këto momente kjo ishte një mangësi që ne do të vitëm me radhë. Ka fituar kampionatin, s'ka ju fitoi kupën, po në momentin e parë që fiton kampionatin dhe kupën i bashkëpunojnë. Momenti trofeut dhe festojnë në Korçë. Sigurisht veteranët, ata më të vjetrit janë mësuar të ngrenë trofe, por pajisja është e madhe dhe për lojtarët e rinj. Pa harruar Florian që një trofe më vete për kishek zjarën. Këto presim gjatë sezonit, Florian. Besojsh. Kjo është festë vërtetë, është entuziazëm. Mos harroni të premten në Korçë ora 19:45 starton sezoni i ri i kategorisë superiore. Kishek zjarë do të jetë ky edicion i cili premton për spektakël. I fort është, spektakel e bëjmë, motoja e sezonit të ri.